Jemi në Prag, Krishtlindjeje. Edhe sigurisht që ka një atmosferë në ajër që gjithmonë, jo vetëm për shkak të fund vitit, po edhe për shkak se presim Krishtlindjen, është pak më e veçantë se zakonisht. Këtë mëngjes do të flasim pikërisht për këtë, po edhe për shumë gjëra të tjera që lidhen me atë që ne tashmë ka vite të tëra që e konsiderojmë fest. Po se çfarë sjell më pas edhe se si ne ndoshta interpretojmë, a keq interpretojmë ndonjëherë edhe për disa gjëra që ne na bëjnë mirë, për shembull, duam që ta interpretojmë ashtu. Ne do të flasim këtë mëngjes me drejtorin e zyrës së katekizmit pranë Kishës Ortodokse, Miron Cako. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Shumë kënaqësi ju rikemi në studio. Faleminderit. Ta nisim nga aja, ndoshta njerëzit e dinë e kanë shumë të qartë, megjithatë unë dua të ndalem tek një gjë që personalisht më shqetëson në raport me artikulimin. Është Krishtlindje. Dhe njerëzit thonë shumë shpesh edhe është një gjë artikuluar shumë për gjatë dhjetorit, Krishtlindjet. Po, na e zgjidhni pak ju lutem dhe na thoni që jam sakt, domethënë. Po, edhe unë kam vënë atë. Çështja është që si Krishtlindje kanë pothuajse të njëjtin kuptim sepse e para Krishtlindja është vetë festa. Kurse Krishtlindje do të thotë që ato përsëriten. Në shumës. Përsëriten dhe ne jemi në vitin 2021 mbas Krishtit, kemi 2021 Krishtlindje. Prandaj kjo është ajo që mund të themi Krishtlindje. Domethënë është një fest që përsëritet. Dhe jo më kot përsëritet sepse ne jemi një qenie njerëzore me problemet tona, harojmë edhe për ngjarjet shumë të mëdha dhe kemi nevojë që t'i rikujtojmë. Prandaj edhe kisha në vitin liturgjikal i përsërit festat që neve t'i rikujtojmë, por kemi edhe një përjetim ndryshe. Ndryshe mund ta festojmë Krishtlindjen ose kemi festuar vitin që e shkoi, ndryshe këtë vit. Prandaj njeriu nuk është një qenie statike, është një qenie dinamike, lëviz, ose ulet ose zbret. Kështu që dhe marrëdhënia me Krishtlindjen është e ndryshme. Si mendoni ju që do festojmë këtë vit Krishtlindjen, se më pëlqeu shumë që nuk festojmë çdo vit një lloj. Këtë vit si do i festojmë? Kjo varet nga gjendja e çdo personi. Shiko, për neve Krishtlindja ose Krishtlindjet janë lindja e birit të Perëndis në birë njeriu, pra biri i Zotit futet në kohë dhe në hapësirë. Po. Dhe bëhet njeri, personalizohet si secili për nesh, merr natyrën tonë njerëzore me një qëllim të madh që ai ta arrijë për të rinë natyrën tonë njerëzore, e cila është e sëmurë dhe e vdekur për shkak të mëkatit. Dhe Krishti është një person, nuk është thjesht një filozofi, ideologji ose energji, është një person siç jemi neve, një person hyjnor dhe njerëzor. Dhe ai ka një marrëdhënie personale me secilin për nesh. Kështu që nuk mund të themi se Krishtlindja mund festohet në mënyrë të përgjithshme kështu, por çdo njeri ka një marrëdhënie personale. Pavarësisht se ka një ritual të përgjithshëm, por secili për nesh përjetimi është personal. Domethënë me atë që ka ditën e lindjes. Me qënë se jemi të përjetimi personal, të pak të në në shosë një gjë shumë të mirë, do na e thoni ju nëse është vërtet kështu, pavarësisht besimit fetar që na karakterizonë, dhe ne shuemi si një popull që jemi... Jemi në një linjë. Shuemi, po, në ledzojmë, jemi kështu, kemi filluar, ledzojmë më dhe një njërë tjetërit. Jeshtë e shumë e dukshme, ajo bashketesa jo në fetarin Shqipëri dhe shpirtja e parë që të vjenë. Dhe pavarësisht kësaj, ne i festojmë, ashtu si kur se mund të festojmë Bajramin, festojmë Krishtlindjen, nuk ka rëndësi se si e kemi besimin primar në familje dhe se cilit. Pra, jemi gjithmonë të shtyrë drejt atmosferës së festës. Krishtlindja është një fest që e para është një ekremte fetare. Nuk është një fest kështu laike, është fetare, me karakter fetar. Por, ajo ka marrë dhe përmasat e një feste laike, do me thënë është prapur, dhe këtu futen edhe gjithë ato dhe njerëz të feve të ndryshme. E para, pse? Njerëzimi i birit Perëndis nuk është vetëm për një grup njerëz, por ai kap gjithë njerëzimin. Dhe secili për nesh, në atë subkushiencën e vet, në atë ndjesinë bazike që ka, e pranon këtë, pavarësisht se fetarisht mund të jetë në koncept ndryshe, sepse e ndjen brenda vetes që Perëndia nuk e ka braktisur njeriun, por thuhet një fjalë, ai shumë e deshi Zoti botën sa dha birën e vet, që kushdo që të besojë tek ai mos të mbas, po të ketë jetë përjetshme. Çdo njeri prej nesh ka brenda vetes dëshirë për shpëtim. Pra e ndjen që sado dhe që mund të mendojë në egoizmin e vet që ai është
i vetë mjaftushëm, pra në dopsin e vetë a e ndjenë se diçka ka nevoj për i forcë maldore. Dhe çfarë bën Krishtlindja? Krishtlindja nuk e mban Zotin në qiell, ose një Zot të ashpër, që gjithmonë sa ti që gabon ai të ndëshkon, por Zoti bëhet fëmijë. Dhe fëmia është një nga krijesat më të bukura, më të buta që të gjithë njerëzit e pranojnë. Dhe të gjithë njerëzit mblidhen rreth një fëmie. Prandaj na afron Krishtlindja jo vetëm ata që janë krishterë, që e njohin doktrinën dhe përmbajtjen e fesës, por na kap të gjithë. Dhe specifika është në vendin tonë. Ajo që tha dhe ju, harmonia fetare. Rënjët e Shqipërisë dhe në shekullin e 15 ka qenë të krishterë. Për hir të vërtetës. Do me thëmë, për 15 shekuj, Krishtlindja është festuar në gjithë. Pasaj kemi një prozelitizm dhe kemi një ndëryrje të fesë islame dhe sot ka fetë ndyshme, sepse është hapur. Por, ne jemi mësuar që ti, si tim, ti festojmë këto fesa, për shkak të historisë, rënjëve tona, por jemi dhe një popull pragmatist. Nuk jemi shumë, në i farë mënyre, shumë të fiksuar. Kjo ka dhe të mirat e veta, por ka dhe problemet e veta. Ose shumë të informuar, ndoshtë? Nuk jemi shumë të informuar nga ana fetare, nga ana teologjike, dhe jemi një popull që përfitojmë nga arktimet, nga festat, edhe duam të gjejmë një moment që targetojmë. Se këtu do dilja të tema, se jemi midis simbolikës dhe konsumimit. Pra, ka disa njerëz që e njohin shumë mirë dhe janë përfshirë dhe se feja dhe ne zjedhim vet, jemi moment që ne zjedhim. Po, marrëdhënie personale. Është personale dhe nuk është se jemi si para disa vite që vjen nga një familje e tilla dhe detyrimisht duhet kishte të njëjtën fe. Ka njerëz që e njohin simbolikën, përfshihen dhe e festojnë, po e përthithin jo vetëm si fest, po diçka shumë të rëndësishme. Kemi edhe nga këto njerëz që duan ta konsumojnë si fest, një mbledhje me familjen, pra diçka një arsye për të festuar më shumë. Si dallojmë ne këto nga njëra tjetra dhe sa të dëmshëm janë për njërin tjetrin? E para duhet të shtoj edhe këtë. Krishtlindja, për i të vërtetë, bërë një festë shumë komerciale, kjo vjen edhe nga Perëndimi. Si nga Amerika, Evropa. Mënyra se si e trajtojnë. Mënyra se si e trajtojnë ata, si një festë që është komerciale. Do me thënë, bizneset në i farë mënyre për Krishtlindje kanë pikun e fitimit. Duke nisur që nga atmosfera. Pa, edhe këngët. Edhe ajo fillon që fillon shumë për para pregatitja. Dhe kjo është marrë nga krishterimi, sepse ne përgatitjen për Krishtlindje me simbolikat e festojmë fillojmë në 6 dhjetor dhe mbyllim në 6 janar. Dhe kjo pastaj nxit pastaj këta njerëzit që duan në marketingun e vet që të ta kthejnë Krishtlindjen në fest komerciale dhe kjo bën atë që Krishtlindja përhapet kudo, por ama është Krishtlindje pa Krishtin në shumicën e rasteve. Dhe kjo është i paradoks. Krishtlindja ka dhe paradokset e veta. Do me thëmë, festojnë njerëzit Krishtlindjen, por Krishtin nuk është gjikundi. Prandaj, çështja është kjo që një person për mua, që qofse do të festoj Krishtlindjen, ai duhet di përmbajtjen e festës dhe kuptimin e simbolikave që përmban kjo festë. Asnjëri nuk është ndaluar ta festoj, por çështja është ne jemi qenie të logjikshme, të arsyeshme, nuk duhet thjesht e feston dikush ta festoj dhe unë, dhe secili prej nesh duhet të ketë një vetëdije çfarë po feston. Sepse, shikoj, është një lloj fyrje që ne i bëjmë Perëndis në qofse për ata që besojnë se Isu Krishti është biri i Perëndis dhe ka ditën e lindjes. Qofse on vinë në ditëlindjen tuaj dhe ju më keni ftuar në mënyrë personale, të personalizuar për ditëlindje, por unë nuk marr pjesë në, si them, në ditëlindjen tënde, po thjesht vit të argëtohem, pa sens, pa u futur brenda në Perëndi, kjo është një përjashtim, është një fyrje me atë që të fton. Kështu edhe Perëndia kërkon që njerëzit ta festojnë Krishtlindjen, por të dinë se çfarë është Krishtlindja. Prandaj është, m'fani, është misioni që ka Kisha, që gjithmonë thotë vërtetën me dashuri, pa imponim, dhe këshilla është festoni Krishtlindjen me Krishtin, ose mos festoni, nuk ka asnjë problem. Po, kjo është e vërtet kjo pjesa e bashkëtesës fetare, pse se lidhe me ndoshta edhe nga jo personalja jon, ndodh që në komunitet që mund të jetë tërpallati ose lagja, kemi nga fetë ndryshme dhe për respekt për të pjestarëve atyre, ne zjedhim ta festojmë në mënyrën tonë, ndoshta jo ashtu si që mund të festojmë natën e ndrimit viteve, por gjithse si tulemi me familjen dhe të respektojmë këtë fest që përdikë shumë këtë fest, këtë dit që është shumë rëndësishme për disa njerëz, edhe këta e kemi në shqiptarët. Unë nuk duat, më fani, duat a them në sensin shumë pozitiv.
thot një shprehje në shkrimin e shenjtë. Po. Perëndia juaj është barku juaj. Domethënë, nëse Krishtlindja kthehet një fest komerciale, të ham, të pim, të argëtohemi, nuk ka kuptim, nuk ka vlerë. Për mua festo diçka tjetër. Për shembull, do dini se 25 dhjetor festoi dita e diellit. Dhe shumë simbolika që njerëzit nuk e din dhe i vendosin në shtëpitë e tyre ose në ambiente ndryshme, janë simbolika të diellit. Ka një arsye të diellit. Pra, o do mblidhemi për lindjen e Krishtit, o do mblidhemi për diellin që e festonin paganët si dielli i pamposhtër. Kisha futi në 25 dhjetor, sikur u bë krishterimi një fest zyrtare perëndorisë romake, futi që në ditën e diellit, që njerëzit i faleshin diellit, atë futi 25 dhjetorin si lindja e Krishtit, që sepse perëndoria romake interesohet kishte një fetë të përbashkët për të kishte unitetin e saj, atëherë, më falni, atëherë njerëzit filluan t'i faleshin Isu Krishtit, si biri perëndis në lindjen e Krishtit. Pra, unë jam i bindur që shumë njerëz sot nuk festojnë Krishtlindje, sepse nuk e njohin Krishtin, nuk e pranojnë, por festojnë një fest që mund ta quajmë edhe dita e diellit, s'ka si problem. Një ditë caktuar. Në fakt, po ta mendosh në përgjithësi, Krishtlindjet janë festa më commercial në gjithë botën, jo vetëm këtu, po ne kemi pafund festa. Pse pikërisht Krishtlindje? Mos është ndoshta dëshira e madhe dhe ka shumë njerëz që e duan si datë dhe si ditë, që sa është bërë kaq e madhe në gjithë botën, ë? Po pra, se flasim është bërë komerciale, është bërë komerciale dhe këtu futemi të gjithë. Domethënë, kjo na tresh të gjithë. Kur shikoj, njeriu është një qenie imituese. Kur e bën një person do ta bësh edhe ti. Kjo ka të mirat e veta, po ka dhe të këqijat e veta, se përkthehemi në konceptin e një turme pa vetë dije. Domethënë, bëjmë këto gjëra sepse i bëjnë të tjerët. Jo, është e mira që njeriu një gjë që ta bëj i tjetë i vetëdijshëm. Domethënë, është Krishtlindje. Po pse është Krishtlindje? Ose është Bajram? Pse është Bajram? Domethënë, ti jesh, shiko, të respektosh fen, nuk do të thotë ti jesh dakord me atë që është me fenë tjetrit. Sepse nuk do bëjmë sinkretizëm fetar. Këtu është rreziku që po bëjmë një lloj sinkretizmi fetar, tani gjithë fetë i bashkojmë edhe krijojmë një lloj feje që është një fe e përbotshme. Kjo është një gabim i madh dhe një rrezik i madh. Fe duhet mbajë strukturat e veta dhe duhet respektuar. Patjetër. Duhet respektuar si nga fetarët, po dhe nga ata që ushtrojnë fen dhe secili kryen fetë e veta, rritet e veta, festat e veta, respekton tjetrin, por nuk është i detyruar të jetë pjesëmarrës. Pra është informacioni ky që siç flasim për Santa Claus, që nuk e kemi informacionin se pse vjen, Santa Claus është një deformim, është një deformim, është bërë komercial, është deformim, për shembull, është Marshën Nikola edhe Shën Valentini. Po. Shën Nikola që feston 6 dhjetor, që është sipari hapet Krishtlindja dhe fillon përgatitjet, atëherë çfarë është marr? Është marr ky personazh shumë i njohur në perëndim dhe në lindje, dhe atëherë ky është bërë komercial. U bë si një babagjysh me i bark të madh me rrobat kuqe, këto janë rrobat e shamanëve që përdonin shamanët skandinav, ja vendosën aty dhe atëherë këtë bën një person komercial bashkuar me një kompani për shitje blerje dhe shikoni si deformohet pra. Ne duam që Krishtlindja mos deformohet. Ne themi, festoni Krishtlindje me Krishtin, ose Santa Klausi nuk është ai që shikoni juve, është tjetër. Në fakt, më vjen ndërmend edhe një lloj komercializimi do e quaj, apo edhe deformimi, duke qëndruar të ajo që thatë ju, në tekstet ndryshme, qoftë librash për fëmijë, qoftë të tillë në shkollor apo të ngjashëm, në raport me këto lloj rrëfimesh, qoftë për atë që përmendëm, për Santa Klausin, qoftë për Krishtlindjen. Do të thënë është thjesht diçka që të tërheqi vëmendje, po se si interpretohet pastaj nuk është se mban përgjegjësi njëri për këtë pjesë. A arrini e keni vënë re ju këtë? Patjetër, pra, ky është problemi. Ky është problemi dhe sot ne duhet të flasim me të jemi të vetëdijshëm dhe të jemi të qartë, e duhet i shprehim gjërat qartë. Jo thjesht për si them për hir të një uniteti, harmonie, kot, mentaliteti turme. Ne duhet të kemi ngjyrat tona. Dhe kjo e bën të bukur diçka. Do të thënë secili ka ngjyrën e vet, pa u si të përplasur me njëri tjetrin, që neve duhet kemi edhe një dije fetare. Si popull na mungon dija fetare dhe kjo na bën dhe atë pasaj që të futemi te njëri tjetri dhe nuk dim çfarë bëjmë dhe thjesht ham edhe pim dhe argëtohemi, por ne duhet ham dhe të pim dhe të argëtohemi me kuptim, me kuptim. Kjo sepse jemi qenie njerëzore, nuk kemi njeriu nuk ulliqet vetëm nga dëshira për të argëtuar dhe për të ngrënë. Njeriu ka logjik. Pra është idealist në fillim, pastaj është materialist.
Po besoj që edhe anë pozitive ka kjo situatë. Patjetër që ka, patjetër që ka, por ne duhet ta strukturojmë që ajo të marrë aty ku duhet. Pra, ti jesh i vetëdijshëm për atë që po bën. Feston Krishtlindje se Krishti lindet. Atëherë nëse ti nuk je dakord me këtë, mos e festo, bë diçka tjetër, asnjë gjë. Ë? Shiko, ne nuk po bëjmë prozelitizëm, në kuptimin që themi, a shumë mirë që festoni Krishtlindjen. Po s'ka sens kjo, ne nuk duam numra. Ne themi Krishtlindja festohet me Krishtin, se nuk ka kuptim. Nuk ka kuptim. Sa njerëz sot arredojnë shtëpitë e tyre, blejnë dhurata, dhe kjo vjen në kuptimin e Krishtlindjes, por vënë te dera Merry Christmas, dhe unë jam i bindur që nëse Krishti do trokiste tek dera shtëpisë tyre, ata nuk do ta hapnin. Do t'i thonin, ne sot kemi Krishtlindje, largohu, ardhin, ajde një ditë tjetër. Në ditën që lindi Krishti, Vigjeresha Mari, që ishte 7 zan, donte të lindte fëmin dhe bashkë me Josifin që e shoqëronte, kërkuan në shtëpitë e njerëzve. Një vend. Por nuk ishte vend dhe thoshte aty, nuk ka vend. U detyrua pastaj që të lindin në një shpellë. Domethënë, kjo përsëritet gjithmonë. Ne mbyllim zemrën sepse e mbushim me atë materializmin ton, konsumizmin ton, me simbolika tona që nuk ja dim as kuptimin dhe ku vjen Krishti pastaj themi na fal, po s'ka vend për ty. Ka ndodhur që atë po ndodhet tani mbas shumë është e njëjta histori. Në fakt një mesazh shumë kuptim plot për ta hapur zemrën edhe për të mos e mbyllur asnjëherë dhe mbi të gjitha për të kuptuar edhe për të qenë të ndërgjeshëm dhe të përgjeshëm. Se dhe si festojmë. Ama nga festa nuk kemi par asnjëherë asnjë. Dhe rëndësishme është të respektojmë çdo zgjedhje dhe çdo fest mundshme dhe t'i japim atë që duam ne t'i japim dhe ta festojmë siç duam ne. Mund ta mbyll me çose mbyllim. Patjetër, jemi në fund. Mund ta mbyll me një fjalë që thatë dhe Jube, e thot Bibla, në librin e fundit thot, "Un trokas tek çdo derë," thot Krishti. Ai që hap derën, un do ty tek ai, do hap darkë me të dhe ai me mua. Prandaj Krishti troket në këtë Krishtlindje, të secili për nesh, hapet derën, qofse do të festosh Krishtlindje. Shumë faleminderit, zotë Zago, që ishit me ne. Më bukur për ta festuar. Ishte shumë kënaqësi të ishim bashkë. Ne erdhëm në fund të programit dhe për ditën e sotme. Do shihemi nesër e premte, dita e fundit. Mirupafshim. Mirupafshim. Mirupafshim.